Përshëndetje gjithë dhe mirë se ndoni re. Këtë video ku me folë për 3 gjona cila ndikojnë për me ndërtu muskuj. Po para se me ja fillu, bani një like, ndiqni e kanalin që ne tritet sa ma shumë e të përfitojnë gjithë pikse këtyne gjonave. Ku mi spjegu kretë kështu tek se ka do sene që s'pi kuptojnë njerëzit, ku mi spjegu terimët edhe mandira ku me kalu me spjegu qka. Pikës fare këna me kuptu njerë qka është anabolizëm. Anabolizëm du me thonë faza e ndërtimit. Me ndërtu muskuj për shambull është anabolizëm, diçka. Për posë muskuj mundet për shambull dhe me ndërtimi i ndyrnave, ose ndërtimi gjithë shka, gjdo indin, trup tonin, quhet anabolizëm. Katabolizëm është seni i kundër. Katabolizëm është për shambull nëse po prishet proteina, po ndohet për shambull në aminoacide, ose për shambull i ndyrnat, po ndohen, po shpërndohen, kjo i bjerë katabolizëm, prishje. Për shambull, ose kemi muskuli është ndërtuar për proteinave. Nëse muskuli coptohet, ndohet, kjo i bjerë katabolizëm. Shpresoj ta kemi qartë këtu. Qitashti, e para që ku me thonë për ndërtimin e muskujve, është kjo që ka dojmë me ba. Dojmë me ushqy mirë sidomos mas ushtrimeve. Ose kjo për shkak mundet më kanë edhe kështu me ushqy mirë edhe para ushqimeve, për shkak kemi hangër një ushqim të mirë, kena hangër mish diçka mirë para ushqimeve, s'do me thonë që pa tjetër më ushqy mirë edhe mas ushqimeve. Po, ta kemi qartë se i thënë pengjerja anabolike, dritarja anabolike i thënë. Pse i thënë kështu, shumicën e keni një ndosha nëse i përcilni kanalet e huja angleze, anekne se Shqip, s'po shoh që ka dikush kanal të fitness, është një djalë për një i Shqipërisë është me sa e di, tjerë s'jam të po që janë të folë për ashtu, për këtë arsye këshëm thonë, bani një like, ndiqni këtë kanal dhe që një tritet ma shumë. Kështu dasha mi u tregu, qëtash për shembull, që e pjesa anabolike, unë ndryshë ma shumë këshëm qujtë pjesë katabolike, pse dritarja katabolike, e këshëm qujtë për këtë arsye, se na ty, na pi coptojna muskuj. E qëtash e kur ti coptojna muskuj, qka du të me bo, do mi me hangër, sidomos protein, aminoacide do mi marë, pse? Se aty për me ndalu që të fazën katabolike, mos të humbi muskuj. Se gjatë ushtrimeve, na përpos që rrisim testosteronin regull, që për me ndërtu muskuj në regull, ama rritet edhe hormoni i kortizolit. Hormoni i kortizolit është hormoni i stresit, i cili ndrysh e bën coptimin e muskujve, se një sen që na nuk e dojmë. Kjo ndodh për shkak se kur të ushtrojmë përpos që lodhemi kështu, i bëjna stres sistemit nervor e gjithë trupit e kështu me radhë. E për mos me ndodhë, për mos me hup na pi muskujve, çka duhemi me bë? Duhemi me marë sidomos proteinën, ose që shtash ma jetë nëse e kemi marë për shembull para ushtrimeve, nuk duhemi shumë u kanë, jo, se ku marë proteinën, shko merë kështu. Duhemi me marë një proteinë, nëse e marrim për shembull se na ushqy shumë mirë pezojna para se me ushtru. Tash masi kemi kryer ushtrimet, ju kishem preferuar me marrë një proteinë e cila e merë trupi e përthith shpejt, si për shembull whey proteina, ose që janë aminoacidet e ndryshme, BCA, pidini këto sene. Për shembull, këto nuk po mundimi, s'po doni me ble, s'po doni me përdor, se ka plot persona i di tutën shumë pi proteina, s'tuj se drogë janë të marë. Thënë jo, s'po du jo, asi janë në rregull, ju kishem preferu, ose është e mirë edhe e bardha e vezës, është shumë e mirë, për shkak se trupi e përthith shumë shpejt edhe është një protein që coptohet edhe mirë e merr trupi e përthith shumë më shpejt. Ta keni qartë që shtash, merrni proteina të cilat përthithen shumë shpejt gjatë trupit për me e ndalu fazën katabolike. Se faza anabolike për ndërtimin e muskujve merr kohë, nuk është e vërtetë ajo që them për shembull, brenda 30 minuta mure proteinën të bë muskuj. Nuk është e vërtetë, merr shumë kohë derisa ta përpunon trupi atë proteinën, derisa ta ndon nëpër kështu e derisa të shkon atje, merr kohë. Për atë arsye duhemi me fjet mirë gjatë xhumit të rritemi. Ta kemi qartë. E para është kjo, që shtash kështu. E dyta, mind-muscle connection. Me lidh trunin edhe muskuj kur të ushtrojnë shumë veta, unë i kum pa, marrin pesha të rënda, sunë e kontrollojnë peshën, kështu. Apo ushtron shpinë, apo ushtron biceps, nuk jam për e ditë njëri. Lene egon, merrni peshat, për shembull 10 kg, se kërkush jashtë kur ki me dal, njerëzit nuk kanë me thonë, ky që çon ran, që çfarë trupi pas ka thënë. Pse? Se çaj që shihet është trupi jot. Mu kanë që powerlifter, që çojsh ran, se ka ndohet bodybuilding, powerlift, crossfit, calisthenics, ka lloj deg ky sporti. Nëse e powerlifter, duhesh me qus samaran, në regull, e valla, bani qka ke me ban. Ama ti e bodybuilding. Bodybuilding do me thonë me ndërtu trupin.
Kur dojna me ndërtu trupin, duhemi me pas qëta mind-muscle connection, lidhje ndërmjet trunit edhe muskulin. Qysh është kjo? Për shembull, mos të vjen marrë, ki pasqyre, shko para pasqyrës, kapi ato, ne të thënë çka dojnë, ne të thënë, jo ky shumë pe këqyr vetin, jo ky ashtu, jo kështu. Duhesh me këqyr vetin, atë muskulin cilin e bën, po e bësh për shembull bicepsi tu bë. Shtrëngoje, lidhe trunin me muskulin e bicepsit. Menoj që vetëm me bicepsit tu e qu. Kadal, ne të djeg, që atjerë kur djeg, që ata dje, që ka thënë no pain, no gain. Nëse nuk ki dhimbje, që ajo që me thonë kret arsyeja që të rritet. Që shtash edhe ma herët, ushtroni edhe bani lëvizjet për shembull, koncentroni. Lani këtë senet tjera, ke shku në fitness. Le kina i problem gjatë jetës, ki këto, ki ata, haroj ke. Ke shku, fokusohu, ki me bon qëta, e ki programin për shembull, qëta ku me bon, edhe kitë menjen, kitë që aty jebe që aty. Pse pin kafe njerëzit para se me shku në fitness? A e keni po, kur të mësojnë për shembull, studentat pin kafe për mu koncentru mësim. E njëta sen është për posë që bën realit e zemës, e vala në regull, plus është edhe ta jep koncentrimin ma të mirë ta jep kafja. Pra ta arsye pin shumica kafe, ta keni qartë, bine nëse nuk pini, ju këshëm preferu provone, pini kafe para fitnessit, edhe kur shkoni me ushtru, kini me po edhe vetë ju, sa ma të koncentrum kini më konë që aty të ushtrimën. Ta shë kalem, kjo ke e dyta, mu koncentru që tash me bon lidhjen mind-muscle connection. E treta qka është një sen që shme thonë, e kum provu vetë, se di që tash s'po di që shme thonë, se ka loj studime. Studimet po thonë që me ushtru ma shpesh, është ma mirë, për shembull një pjesë gjyksin, e ushtron edhe të hanën, me ushtru për shembull edhe të mërkurën ose tengtën, me ushtru një muskull 2 herë në javë. Po, unë e këta e kum ushtru edhe unë e kum provu shumë herë, nuk ku mujt me marrë kile. Pse? Nuk ku mujt më rri. Se shumë e kum ngarku vetin, edhe ushqimi nuk e kum pas që me thonë shumë mirë. Në ashta kjo është ma mirë nëse i ki shumë ushqimin e mirë, këtë i ki në regu, se po du të me hangër shumë këtë sport, edhe kretë nuk po mujna mi mëri gjithë shka, se nuk po edhe qatë shkollaj mi mëri, këtë e di unë ju kuptoj edhe juve që thëni, se nuk është qatë sport i letë, po ju këshem preferu me ba, për shembull, ndani ushtrimën. Ma mirë shkoni bro split që ka i thaj, një ditë vetë gjyks, ditën tjetër vetë shpin, një ditë vetëm kran, një ditë vetëm shoulder, krahror, një ditë vetëm kam. Pse ju këshëm thonë kështu, se edhe vetë e kum provunit këtë vetë, jem ka në Kosovë, e dini ndoshta ata që më përcjellin në Instagram, Mustafa Berisha, është edhe një më fund, nëse më përcjellin e keni po ku më ushtru atje me Valon Faiku, është një trajner i Gold Gymit në Prizren, kur më po qysh po ushtroj, ma bani nalu. Thash pse shkon kështu, asë është ma mirë me ushtru. Tha, ma mirë është, po, kur normal, kur ta ki edhe ushqimin, si pas që asaj që ka jetu ushtru, kur nuk mësh mi plotësu me hangër shumë, se ti pe bëjsh një ushtrim, që ka J. Calter po mdo këtë e pa thonë një fjallë, you cannot train like a horse and eat like a bird. Nuk mësh me ushtru si një kali, për shembull, horse që përbjen, edhe me ushqy si një zog. Duhesh me bon që ta që si pas ushqimit, me bon edhe ushtrimën. Ti, për shembull, e ki një buxhet normal, që me thonë, mësh me plotësu, po jo dhe këtë ekstra me hangër çdo ditë mish, çdo ditë kështu me regla, peshka, ne krina që shkojnë ato, atëherë duhesh edhe pak edhe pi ushtrimeve me nalë. Se ti nëse shkojsh vetëm rond, ku pelojsh atë muskin, duhesh me ushqy, me fjet mirë, derisa me të rrit ai muskul. Ti nëse shkojsh vetëm rond, s'pilojnë shkollë për me tu rigjeneru muskuli. Kështu që ju këshëm thonë veç një pjesë ushtroj. Për shembull, pe ushtrojsh gjyksin. Ndaje, për shembull, 4 ushtrime ose 5 ushtrime kemi bën për gjyksin. Ndaje pjesën e poshtme, pjesën e mesme, pjesën e naçme. E shohësh cilën pjesë e ki pak ma dobë. Zakonisht shumica e kanë pjesën e naçme kanë ma dobë. Për pjesën e naçme për shembull bani 2 ose 3 ushtrime, për tjetrën cilën e ki ma të fortë, i bësh ma pak ushtrime me logjik. Se ky nuk është sport veç hajt çashtu kap çop banë. Mu kanë çashtu këta ata që punojnë atje që i bjen mba ushtell që punojnë, i kishin kanë ma të fryntit ma asin, mu kanë me çu rond veç ose me çu çashtu hajt. Duhesh pak edhe me logjik me shku, kur shkojsh ashtu për shembull, edhe i bësh tamam presion, i bësh veç te gjyksi për shembull, po shkojsh ushro gjyks, edhe mandena kur të shkojsh aty ushqesh mirë, rritesh. Qysh thash, edhe ta keni qartë për shembull për mu fry. Ju kishtem preferu çoni rond, po çoni deri me një masë sa mundi me kontrollu peshën, jo pesha me u kontrollu juve. Se ka për shembull çka e çume, kadal, po ka edhe kështu për shembull me livrit. Ajo çka u murvesh me momentum këtë e çojnë, apo kupton?
duhesh me ba një e zgjedhish sa e ki që si kush kjo ndallon pi person e person, për çdo kan, ç'me thon, pesha ndryshon. Për mu për shembull, 30 kg mund të më kanë rënë, për ty 20 kg e kështu me radhë. Shpresoj se ju ka pëlqy kjo video, nashta e kum zgat. Po, nëse ju ka pëlqy, tregoni këto me like, ndiqni edhe kanalin. Inshallah shpresoj që ka rrit ky kanal shumë më shumë. E kum ja nis me bëhe video ma të mira kështu, ma me editime, me sene. Se tash po jam pak i zonë në editime, po merr shumë kohë, po merr. Po kështu, jam të i bon direkt i postoj. Më vjen mirë nëse sa do pak ju kum nimue, nëse ju ka nimu kjo video diçka. Ta keni qartë, ti keni parasysh këto sene çka i thash. Shash edhe ma herët ndiqni, like, mushni like, shihemi videot e tjera. Peace out.